Drejtori i korporatës energjetike të Kosovës Arben Gjuka raportoi për gjendjen energjetike në vend para kabinetit qeveritar, por foli edhe për procesin e zhvendosjes në Hade dhe në Shipitull. Me banorët e lagjes Shipitull, konkretisht lagjes fundit, lagjes Mirena, ne dje nga mesdita kemi fillu me eskavim apo largim të dhell, nga dje deri në orën 7 mëngjesit janë larguar dikon afër 25.000 metër kub. Deri me datën 15 nëntor ne kemi punuar me kapacitet plot sipas bilancit elektroenergjetik, ndërsa nga 15 nëntori kemi qenë detyruar për shkak të rezervave të kalojmë në plan emergjent dhe humbjet për këtë arsye kanë qenë dikon 14.8 milion euro. Në pyetjen e kryeministrit Haradinaj për shumën e mjeteve për importimin e energjisë, Gjuka nuk pati përgjigje për shkak, siç tha, mungesës së të dhënave. Sa shumë a importu me energji për këtë vetë adim, për 2017? Për 2017, nëse më lejon, mundam me ditë prej 15 nëntorit ka qenë 50% mbi planin, do të nuk ka qenë planifikuar për arsye se ne kemi redukue gjenerimin vendor. E sa shkon kjo në miliona? E kom kërkoj falje, po nuk e kom këtë informat, po do t'jetë disa milion. Kush e bon që t'import? Kesko dhe Kecë. Por Ministri i Zhvillimit Ekonomik Valdrin Luka e plotsoi shefin ekzekutiv të Kekut. Nëse ne kemi importu dikur rrëth 13 gigawatt në dit, ajo është një kostë rrëth 600.000 dhe 1.000 euro varësisht si shpenzim ditur për import. Kjo normalisht ka, po të mos kishim prodhim vendor, dhe të rezulton të në humbje dikur rrëth 7.000 euro në dështat dhe në fund të sezonës. Qeveria diskutoi edhe për aksidentet në trafik pasi Këshilli për Komunikacion ka kërkuar një takim me Ministrin e Infrastrukturës dhe atë të punëve të brendshme për këtë çështje. Numri i aksidentëve me fatalitet, do thotë, janë 135 raste që kanë vdekur në këtë vit, është më 5% më pak se vitin e kaluar, por që ne mendoj që është shqetësuese. Duhet me u taku sa më shpejt me urgjencë, me iftu e është edhe drejtori policisë për komunikacion në atë këshill, për shkak se është rritë numri aksidenteve, edhe kemi shumë vdekun këto ditë, shumë i që aty në janë tri. Kryeministri Ramush Haradinaj u kërkoi ministrave që të jenë aktive edhe në natën e ndrimit të moteve, duke vizituar institucionet përkatëse me ministrin që drejtojnë. Haradinaj e përsëriti kërkesën që të mos ketë të shtëna për vit të ri.